dashuri të sinqert për njerëzit që i mungonin prindërit, pavarësisht nga përkatësia e tyre fetare apo etnike. Për të, e vetmja gjë që kishte rëndësi ishte që fëmijët të gjenin mbështetje dhe dashuri në kull. Që kini pas natyre dhe ram, kini pas apo dhe bosnjak, kini pas edhe sërb, sërb kini pas, jetim përmar katolik, kur nuk i kini këshyna shka është, a këpëllot se në kushtë, se ka babu nuk i puna. Po kjo është ka qenë qëllimi, fillimi, është një jetë në pranë, kush kujdeset për jetimin, ka thonë në pejgamberi alayhis salam, është me mua në xhenet. Barabar. Ajo është shkaku që ja kemi fillu. Edhe kur farë interesi dyon s'kemi pas. Për kundër sfidave të shumta që i dolën për para, përfshirë edhe përpjekjet për të rëzuar objektin, apo akuzat e pabaza, si pas ti, për kesh menagjim të fondeve, Kemali nuk u dorëzua asë njëherë. Pikat shkorta, para luftë këm pas restorant, edhe këta bojnë më abet ata që më njohin mu, njohin, që nuk i bojnë ato punë të këshia, haqina e nini po, po haqia ka pas restorant para luftë po. Po ku ta kishë qenë restoran 4-5 mira, e kishë fitu, pa, kishë fitu si jo. Pa bo dalë është minajtë për 4-500 mira. Dhe më thonë, a gjej vjetë 15.000, gjdo mund. Sa që... Pa, pa, pa. Edhe reklamam ka dalë si ku vjetë 15.000. Mandej, normal, shteti si shtetë, më kanë marë pyke, ato, a i gjykatë si krim për krimet ekonomike, përshëndes, e të dostin, bile më tha, a gjitha, nëse do në mërë me mërë një advokat, se do t'i bëjt disa pyta, dhe shumë, s'ka nevoj, edhe kur s'ku në pas frikë, asë një herë, se i pas të këmë qenë 100%, qatë dva nëse e kom, qatë ta, e këmë pas që ta e kom, asë një centimetr se e këmë shtu. Po më vjen keq ta që kanë fol, gjithë dhe sen, po del, s'ka qare pa dal, e tash po më gjo, i në mënu, gjithë dhe gjithë shysh, në më bërdam shemëll, motra po më thirë, o vëlla, tha, në telefon, tha, ku po shkojnë, tha, në Jordani, kësha vajzën studimin në Jordani. Tha, ja, tha, ti po ikë, pse? Tha, i kështë vjetë 15.000.000 dolarë. Iman, te ku kanë shku, mandej në kanë bastisë, bastisja ka qenë me 20, asi 40 policë njësi speciale, unë atë notë të shkum qenë, masi e kanë kryet të bastisja në nesit gazetarja, një gazetare të është, së më rënsjemi, e ka tirë komandantin në në tiki pas urnë me mbyrën, me bastisë dhe me mbyllë. Të dollon e bastisa, ama me mbyllë së në mbyllë, ata se 65 jetime ata i gjetë atë. Po kjo është qëllimi. Kjo ka qenë ti për hirë të Zotit me fillu këtë punë. Knasi, nuk mund më përshkru, miliona me pas s'ka shansë. Nuk ki shansë me plëcua dëshirë. Se njërë me dhe të kam 1.000.000 të bëjë këta, edhe një, e dy, e tri, e katër, edhe mas e vetë vrasjes. Të menu me knaqë shpirtin, ma shpirtin nuk knaqët, shpirti knaqët vetëm me veprat mire. Dhe se s'mun me bo mirë, me na mirë, u krypë, edhe e shpërbim është. Pra ta kemi fillu, është për një Zotit, edhe Zotit në karu i dhe i këtu. Ma ndoj në karë të urni, dhe më thonë, me ne rënu, i vetë një objekt që ka pas lehe, se gospodin Pavle, këj i sërbë 2002 në 3-ën, është deklaru këj kryesori i pritëve të sërbisë, ka deklaru se haqia pi ushtonë këmi të UQK-ës, se plët nuk ka pasë, ka 2-300 jetima gjdo javë, apo në është. E ta shëta njërës të smutë që ashtu menojnë, haqia pi ushtonë këmi të UQK-ës, me në luftu në SNR. Po, alhamdulillah, falemderim Zotin, që vetëm ajë në ka mbroj, jo që si kemi bërë në atë punë, asë me një kursë në ka shku, me asë një thmi, më kumë në deklaru në për një gazetë, të, nëse një njërë, një thmi e gjani se kumë folë lidhe me këta, une e në shkruj burgin për jetë.
qëndroje përkullur për ballë presioneve, duke ndenjur me këmbgulje rrugën që kishte nisur. Kulla e jetimit nuk ishte thjesht një streh për fëmijët pa prindër, por një dritë shpresë, fal për kushtimit të paepur të Kemalit.